Për të folur më shumë, do të kemë në lidhje të drejtë për drejtë në këto momente konstitucionalistin zotin Bahtiar Rusi. Zoti Rusi, përshëndetje. Përshëndetje. Tani kjo është një marrëveshje, sikurse është thënë në media, pa firmë, nuk është firmosur. Që ta arrijë deri aty, deri në ndryshimin e kushtetutës së Kosovës, është e nevojshme diçka e tillë, si është procedura? Sigurisht, kemi të bëjmë me një marrëveshje bazë, që është ajo e ONU-s, ka punë Kosova juridikisht nga ndërkombëtarët njohu, ose si të shfitoj statusin e saj juridik edhe konstitucional si shtet i vetësuar dhe i shkurtur nga shteti serb. Kjo marrëveshje sigurisht ka prodhuar të gjitha kontradiktat dhe mos marrëveshjet kryesisht të hequr nga qeverisja ose nga shteti politik i shtetit të Serbisë dhe pas shumë negociatave, duke pas parasysh që të dy shtetet janë të interesuar të bëhen pjesë e komunitetit evropian dhe që të integrohen në këtë komunitet, erdhi dhe ky takimi i shumëpritur ku reflekton në mënyrë të ndjeshme qëndrimi konstituiv edhe i drejtë i shtetit Kosovës të përfaqësuar dhe legjitim të saj, si të presidentës Osmani, po shumë të kryeministrit Kurti që ishin palë të përfaqësuar të shtetit Kosovës. Në dukje, në këtë takim u arrit një aneks i marrëveshjes së ori, që ishte shumë i rëndësishëm, dhe ku sigurisht këtu aneksi ose shtojca që mund të quajmë të marrëveshjes bazë parashikon disa detyrime që janë bilaterale si të shtetit të Serbisë, po kështu dhe të Kosovës. Dhe ka të bëjë me përsosjen e disa nenëve të marrëveshjes, si të është shtesës që është bërë neni të 35 marrëveshjes, neni të 7 dhe neni të 9 të saj. Neni 35 obligon në mënyrë të drejt për drejt si shtetin e Serbisë, po kështu edhe shtetin Kosovar, që të njohë dhe të kryerë e tona letësuse që të bëhën pjesë e Unionit Evropian, pra e komunitetit. Sigurisht që në basë në të marrëveshje është deklarata që do të shkruhet urgjent për personat të zhdukur. Ne dimë që nga lufta e Kosovës që u hoq atëherë nga ushtria shtrimtare e Kosovës u qëndroi atë përndryshe. Janë në akuz nga shteti serb, po kështu edhe janë disa persona që tashmë janë jo publikisht që janë në procesin e hetimit në gjykatën e Hagës, por në mënyrë të veçantë, në qoftë se ne shikojmë në kushtet e një mbrojtje që ishte shteti Kosovar atëherë, dhe të një lufte që efektivisht u hoqa Shtetet e Bashkuara dhe NATO, dhe presupozohet që ka persona pra dhe krime lufte nga pjesa në QK-s që ishte ajo që u fut në luftë dhe organizu, por ka shumë më tepër persona të zhdukur, po kështu dhe varreza masive që e sot e kësaj vite po dalin, që tregojnë që ai që kushton një vend, që kërkon të aneksoj territore edhe të karakterit apo për shkak të kundërshtimit dhe ti të vendos në pushtetin e dhunës dhe të luftës, ka shumë më tepër persona të zhdukur dhe shumë më tepër i ngarkuar se sa shteti Kosovar. Duke pasur parasysh që këtu neni 35, neni 35 i marrëveshje, parashikon që obligon të dy shtete, pra që do të kryen rrethana leçute, dhe kryesisht këto janë edhe me vetë menaxhimin e komunitetit serb në Kosovë, po kështu edhe në krimin e një komitetit përbashkët brenda 30 ditëve nga të dy palët ku do të përcaktojnë se kush do të jenë kushtet dhe kriteret që do të vinë dakord nga kursen të dy palët, dhe që kjo është futur në nenin 7 të marrëveshjes bazë, po kështu ka edhe një konferencë donatorësh që do të jenë pastaj që do vlerësohen brenda 150 ditëve pas kësaj. Kjo tregon që natyra e këtyre veprimeve, akteve juridike nuk janë të parashikuar në këtë mat që kërkon Unioni i Komitetit Evropian për të implementuar në ligjin themelëtar si të shtetit serb, kushtetutën serbe, po kështu edhe në kushtetutën e shtetit Kosovës. Mirë, zoti Rusi, ju lutem për të kuptuar, pra kjo është një marrëveshja e Ohrit, ajo se çfarë ndodhi në Ohër, produkti i saj, duhet marrë emirqen dhe tani fillojnë procedurat e ndryshimit të kushtetutës, apo është një procedurë tjetër, pra si ndiqet, çfarë ndodh tani nga ky moment e tutje?
Në bindjen time duke pas parasysh se nuk ndryshon, marrëveshja e orit është statike ose pa ndryshueshme të rast, sepse nuk preket ajo, kjo përsoset, prandaj e kam marrë dhe emrin aneksi marrëveshjes, çka do të thotë që Unioni Evropian kërkon angazhimin e dy shteteve për të kriju rrethana lehtësuese dhe për të dakordsuar se si do të bëhen pjesë e komunitetit evropian. Dhe kryesisht ne e dim që këtu përpjekjet më të mëdha dhe kundërshtimet janë të uheqjes së shtetit serb, të sa të Kosovës, dhe unë e çmoj që është rënë dakord në ndryshimin e 3-4 nenëve që detyrimisht do të shkojnë tek ndryshimet të karakterit konstitucional. Pra, nuk janë parashikuar aneksi që përbohet pjesë e marrëveshjes shtetërore, që mos nuk i përfshin, si thuaish, në jurisdikcionin edhe hapësirën e fushës zbatimit të kushtetutës si të shtetit serb, po kështu dhe të shtetit kosovar. Dhe realisht, duke qenë shumë mediatike dhe shumë interesuar si në mënyrë të veçantë Unioni i Evropës, por të dy shtetet dhe popullatat e tyre, pra si të shtetit të Kosovës dhe të Serbisë, ne kemi parë që gjatë kësaj kohe kanë filluar dhe të shoqëruar manifestime dhe protesta që bindë sy që karakterin më agresiv dhe kundërshtuese kanë tek lëvizja e popullatës të shtetit serb së sa e Kosovës. Unë do të thoja që sigurisht për të krijuar rrethana te atyre parashikimeve që ka neni 7 i marrëveshjes sore në kushtet e vetë menaxhimit të komunitetit serb në Kosovë, do preket një pjesë e kushtetutës së shtetit serb, po kështu në mënyrë të veçantë ndryshimet që aneksi që ka pësuar, që është deri 35 i marrëveshjes së orit, do të prek sigurisht edhe ndryshimet në kushtetutën e shtetit serb. Kjo çmohet si një arritje shumë e madhe, po ta kapish politikisht dhe përfitimet që kanë të dy shtetet, pra në këtë përplasje bilaterale që ka për kushtet e marrëveshjes së orit, dhe aneksi u dakordsua dhe unë nënshkru nga të dy palët, po këtu do të ketë nisma të karakterit kushtetutës që janë të domosdoshme që të krijojnë hapësira dhe që të parashikohen dhe në kushtetutë, sepse kemi të bëjmë me veprime që janë konstituive dhe të lejushme mbasi të bëhen edhe ndryshimet në kushtetutë. Po, ndryshimet në kushtetutë, duke pasur parasysh edhe mënyrën se si funksionon tipi shtetit, qoftë serb, qoftë edhe shtetit të Kosovës, që janë deri diku republika parlamentare, mënyrën e organizimit të shtetit edhe të shoqërisë, bëhen me shumicë, jo me shumicë të thjeshtë, por me shumicë të cilësuar, duke kaluar në parlamentin, qoftë shtetit, parlamentin e Kosovës, po kështu edhe në kuvendin e Serbisë. Dhe mi për të ndalur pak te kuvendi i Serbisë, zoti Rusi, kjo marrëveshje cilësohet si një njohje de jure që Serbia i bën Kosovës, duke patur parasysh që Kosova është edhe në kushtetutën e Serbisë, sa e vështirë do të jetë atje për ta ndryshuar këtë pjesë. Po, shpyetje shumë e drejtë. Ne i shikojmë edhe nga reagimet që kanë nga momenti ku ka ndodhur kjo nënshtrim aneks marrëveshjes, që efektivisht reagimet kanë qenë shumë të ashpra dhe lëvizjet e si thosh protestat janë brenda kuadrit të shtetit serb. Dhe realisht, në qoftë se do t'i marrim për njësi dyshimet që ka kushtetuta pra serbe në kushtetutën e Kosovës, më të prekshme dhe një hapësirë më të gjerë veprimtarie do të kenë ndryshimet në shtetin serb se sa të kushtetutës së Kosovës. Dhe realisht do duhet, unë e çmoj që duke pasur parasysh që të gjithë këtë pengesë për njohjen e shtetit të Kosovës në mënyrë të veçantë edhe nga veprimtaria e gjithë ndërkombëtare që edhe shteteve të tjera, po kështu duke qenë se Unioni Evropian e ka brenda juridiksionit të saj dhe brenda negociatave për t'i bërë pjesë të tyre si shtetin serb dhe të Kosovës, unë do të aqmoj që vështësia më madhe ose pengesa më madhe që do kënë dhe komtarë kërësisht Komiteti Europian që i takon dhe që u heq të loj marveshje ose të aneks, do tjetë tek dagosia që do kënë pala serbe në raport me atët Kosovës. E qartë, mirë, zotë i rusë, po? Do thoja që efektivisht kjo loj aneks marveshje, vetëm që është një fitore në kërpinin e arritjes që ka politika dhe popli i Kosovës, sepse deri tani
në një farë masë pavarësisht, nuk është cilësinë e antarit, dhe po janë shumë për para, pra janë afruar nga komuniteti europian, shteti i Serb, shteti Serbisht, do tjetë më të epër, pra është fitore do të aqmoja në kuptimin e hapi që është e për popin dhe politikën në Kosovare, dhe do tjetë një vështërsi dhe do të ketë, si që të ashojme dhe në mënyrë se si do të implementohet aneks marveshja, vëvrimtaria dhe kundërshtimi, ose si të është do të ketë një mos përpucje në gjithë politikës serbe, pavarësisht nga kurëcia dhe në shkrimi, në raport me reagimin që mund bëj populata ose pjesa krau agresiv, që është realisht nuk duhet që të bëhet turthec ose që të përbëj mazhorancën e qëndrimit të popullit apo të politikës serbe në raport me arritjen edhe implementimin e plot të këtij aneksi për të shkuar në drejtnjohjes juridike që do bëj Serbia Kosovës, pasi vetëm ndikimi që ka bërë shteti serb ka bërë që deri më sot në shumë shtete të botës, mos e marrë, megjithëse ato janë minorancë, janë shumë pak raport me ato që e ka njohur sot të ndërkombëtarët e shtetet të tjera, por që do të ketë edhe përshkallëzime pastaj, apo si thua, do të vijë në balancë qëndrimi që do të marrë politika kosovare, shtetit kosovar në shtetin serb, me që do të marrë çmimin përkatëse nga ekspertët apo nga plani që u theq këtë lloj aneks dhe këtë implementimin e plotë të kësaj marrëveshje. Ai qartë. Mirë, ju falenderoj shumë zoti Rusi për intervistën, për gjitha sqarimet që na dha. Faleminderit. Faleminderit.